Si vjetë, për vitin 2020-2021, Gjimnazi Sami Frashë planifikon 10 paralele me 32 nëzonësa në klasë, dhe thot 320 nëzonësa i pranën, me mësim në gjuhën Shqipe, nërsa një paralele dhe në 32 nëzonësa me mësim në gjuhën Turke. Dhe thot 11 paralele gjësej, 350 nëzonësa për i bjen krejtë gjësej. Fakti që gjimnazët janë shkolla elite, është edhe kriteret paraqiten ashtu. Si që dini ju në për gjimnazë kriteri për aplikim, dhe të tëtë për me posë të drejtën e aplikimit, është që në lëndët prioritare duhet të kenë notën mesatare 4 e lartë, në lëndët prioritare. Lëndët prioritare përcaktuan varësisht nga drejtimi. Kur për raportuaj na, janë dikun rrëdhë 270, 265, 270, pash numëri sigur nuk une mora, tash, dhe tëtë 270 nëzonësa kanë bo aplikim për mësim në gjuhën Shqipe, nga 320, do të kam bitur e 70, është dita e parë sot. Në fillim pat kogja shumë, fluks, u mënduëm do të si pas regulave distancën me mbojtë. Ku marë natyror për shkak se menoj që është ma mishë për të armën. Ka qenë pak ma letë për shkak se testi ashtu kështu ka qenë i pa drejtë. Gjithmonë nëzancët kanë kopju, besej që për nota ka gjithë ma mirë, për nëzancët të shkëllqyëm. Shkaku e se më ka shtyrë se kam prirje për kimi, biologji edhe adhe në këto lëndë jam shumë i suksesshëm. Pastaj tjetra është se në më thonë atë gjevitin si në profesione që në mjekësi. Shumicës e ka letu edhe shumicës e ka vështërsu, se ata që si kam posë notat e mira, këshumë dhe bu me pas mirë testin, me pas pikë shumë të në testë dhe më adin më registru në shkollën që në kanë dëshirë.